Mirdita të dashur nxënës, jam duka gjen Kelmendi, mësim dhënës i gjuhës Shqipe. Po fillojmë orën mësimore në lëndën e gjuhës Shqipe për klasën e 7. Njësia mësimore që do të zhvillojmë sot është romani. Para prakisht, kërkoj nga ju pra që të japni tekstin bazë, gjuha Shqipe 7, faqe 14. Llojet e prozës letrare janë, duke u nisur nga tregimi i shkurtër, novela dhe romani. Vepra letrare në përgjithësi, pra edhe proza, krijohet në imagjinatën e autorit. Autori shpik ngjarje e rrëfime dhe ndërton personazhe, komplotin, linjen e rrëfimit, stilin, dialogun dhe ndonjëherë edhe citatat. Vepra letrare e ushqen imagjinatën duke e futur lexuesin në një botë fiktive. Lexuesi imagjinon ngjarjet, vendin si dhe dukjen e personazheve me orientimin që na jep shkrimtari. Tregimet përmbajnë ndërmjet 1000 dhe 20000 fjalë, brenda jo më shumë se 25 ose 30 faqe. Pra, zakonisht tregimet fillojnë papritur dhe kanë tendencë të përfundojnë po ashtu papritur, duke mos dhënë hollësira dhe detaje shtesë, kanë më pak personazhe. Tregimet e shkurtra zakonisht përshëndrohen në një linjë rrëfimi, sepse këtë ja përcakton shkurtësia, ose në një ngjarje dhe në vetëm pak personazhe. Rrëfimi është më intenziv dhe situatat janë më dinamike dhe dramatike. Novelat janë më të gjata se tregimet. Kanë tendencë të shkojnë nga 20000 deri në 50000 fjalë, të përfshira zakonisht në 60 deri në 120 faqe. Novelat kanë më shumë hapësirë, ato zakonisht përmbajnë një komplot ose një linjë rrëfimi më kompleks dhe kanë më shumë personazhe se sa tregimet. Në letërsinë shqipe, është e njohur novela e Ismail Kadaris, Kush e solli Dorontinën. Romani është vepër letrare që përmban mbi 50000 fjalë ose mbi 120 faqe dhe gjatësia nuk është e kufizuar, pra fillon nga 120 faqe. Dhe gjatësia nuk është e kufizuar, është më kompleks se sa novela, zakonisht ka më shumë se sa një komplot apo linjë rrëfimi dhe shumë personazhe të zhvilluara mirë. Tema është ngjarja e realitetit e veçuar nga shkrimtari dhe e përgjithësuar në veprën letrare. Është çështja që trajtohet. Është subjekti themelor i ngjarjes, mbi të cilën ndërtohet fabula. Pra tema është një nga elementet përbërëse që ju e dalloni në roman. Dhe duke u bazuar në temën, ne edhe përcaktuam edhe për llojin e romanit. Dhe me thënë, varësisht prej temës që ai e trajton. Ngjarja apo linja rrëfimit është rendi apo rënditja ngjarjeve dhe veprimeve të një storjeje. Nis me një ngjarje fillestare, pastaj veprimi shkon duke u rritur. Ngjarja në roman është fiktive, dhe më thënë, imaginuar, edhe pse mund të mbështetet pjesërisht edhe mbi ngjarje reale. Struktura, ndërtimi i një romani, zakonisht ndërtohet në disa pika. E kemi ekspozicioni, fillimin, dhe më thënë, zhvillimin e ngjarjeve, kulmimi mesi dhe rënja dhe zidhja apo fundi. Hapësira dhe koha. Hapësira dhe koha në roman kanë të bëjë me vendin dhe kohën në të cilën vendosin ngjarje. Vendosja mund të bëhet në një vend të vërtet, por mund të jetë edhe një qytet ose vend imagjinar. Pra,
koha dhe hapësira nuk kupton ku dhe kur zhvillohet rrëfimi. Koha mund jetë e ardhmja, e kaluara, e tashmja, me atë ose me këtë datë a orë, dërsa vendi në Prishtinë, në New York e kështu më radhë. Për shambullë në romanin për fëmijë, Sarajet e Barda të Vebi Kikaj, gjarjet, hapsira ku zhvillohen gjarjet janë dhe me thënë në Ulpion në Prishtinë, ndërsa në romanin Barda e Temalit, për shambullë i kemi në gjarjet aty në Shkodër, dhe me thënë në qytet, dhe po ashtu zhvillohen edhe në Temal. Pashdoj me elementet e tjera përbërse të romanit, të cilat janë stili dhe kompozicioni, narratori apo rrëfimtari, këndvështrimi narratorit. Stili dhe kompozicioni përfshin shumë llojshmërinë e zgjedhjeve që bëjnë shkrimtarët. Për çdo pjesë të veprës, autori bën shumë zgjedhje të vetëdijshme apo të nënvetëdijshme, të cilat kombinohen për të formuar stilin unik të shkrimtarit. Narratori apo rrëfimtari është rrëfyesi i ngjarjes. Në letërsi, njihen disa lloj narratorësh, por më të zakonshmit janë narratorët e vetës së parë dhe të vetës së tretë. Narratori i vetës së parë flet nga këndvështrimi i vetës së parë. Ai përdor për emrat si unë, ne, mua, neve, pronoret im, yni, jon, e tjerë. Narratori i vetës së parë zakonisht është personazh i veprës, pasi e rrëfen ngjarjen nga këndvështrimi i tij. Narratori i vetës së tretë flet apo rrëfen nga këndvështrimi i vetës së tretë, zakonisht përdor për emra, si ai, ajo, ata, ato, i ti, e ti, i soj, e soj, i tyre, e tyre, e tjerë. Narratorët e vetës së tretë ndohen në narrator të kufizuar dhe narrator që din gjithçka. Element tjetër përbërës në strukturën e romanit është këndvështrimi i narratorit. Përshkruan pozicionin e tregimtarit në lidhje me ngjarjet që rrëfehen. Narratori i vetës së parë ka këndvështrim tjetër nga i vetës së tretë, pasi pozicionimi i tij në raport me ngjarje është i natyrshëm. Narratori i vetës së parë është personazhi i ngjarjes, edhe pikpamja apo këndvështrimi i tij për ngjarjen është i ndryshëm nga këndvështrimi i narratorit të vetës së tretë, që nuk është fare personazh, por e shikon dhe rrëfen ngjarjen nga një perspektivë tjetër. Një prej elementeve përbërëse dhe jashtëzakonisht të rëndësishme në strukturën e romanëve janë edhe personazhet. Personazhi. Në roman, si dhe në krijime të tjera letrare që keni lexuar, jeni njohur me njerëz të ndryshëm dhe me jetën e tyre. Këta njerëz në letërsi quhen personazhe. Mund të ketë edhe personazhe nga bota e kafshëve apo fenomene të natyrës të shpirtëzuara, pra të personifikuara. Shkrimtari përgjithsisht e përshkruan personazhin nga pamja jashtë me ti, pra mund të jetë i gjatë, mund të ketë peshë të madhe, shtatë shkurtër e kështu me radhë. Dhe nga bota e brendshme, nga mendimet, ndjenjat, veprimet, gjuha që përdor, si sillet me të tjerët e tjerë. Sa më mirë të përshkruaj shkrimtari personazhin, aq më tepër neve do të na duket sikur e njohim atë. Nëpërmjet personazheve pasqyrohet jeta e njerëzit në përgjithësi. Personazhet mund të jenë disa llojesh. Protagonisti, cili është karakter qendror, kryesor në konflikt apo në një ngjarje të dhënë. Por nga natyra mund të jetë personazh me tipare njerëzore, me tipare nga bota bimore ose shtazore dhe objekt i personifikuar. Për shembull, në romanin Bardha e Temalit i kemi protagonist Bardhën dhe Arodin. Po ashtu protagonist në romanin Sarajet e Bardha është Mirushja. Pra, mund të cilëve të më thënë zhvillohet konflikti apo ngjarja e dhënë. Dhe me thënë janë në qendër të vëmendjes në këto dy romane që i përmenda.
Antagonisti është kundërvënja e protagonistit. Prandaj përbollet ose i kundërvijet atij në konflikt dhe gjatë veprimit në roman. Realisht, antagonisti e kundërshton synimin ose qëllimin e protagonistit e jo vetit e ti. Për nga natyra, antagonist mund të jenë shoqëria. Pra, ndalemi këtu tash dhe i përmendim antagonistët në romanin Sarojet e Bardha, TV Bikikajt, pra, të cilat janë zakonet dhe veset e shoqërisë, që e bëjnë të palumtur dhe e brejnë jashtëzakonisht shumë mitaren e vogël mirushen, e cila në vend që të jetoj me ëndrat fëmirore dhe ti bashkangjitet fëmijëve të tjerë, ajo ka breng të madhe fatin dhe marrëdhëniet e nënës me babajin e saj, dhe me thënë, të cilat nuk janë as pak të mira, që sepse ata në çdo kohë zihen me njëri tjetrin, dhe kemi një përplasje, dhe me thënë, aty në mes të dy niveleve kulturore, pra të arkitekt të bardhit, i cili bëhet si i shkolluar, dhe të nënës nushës e cila nuk është e gatshme ti pranoj apo të analizoj veprimet e burrit dhe dhe më thëmë punën që ai kryen si arkitekt. Dhe pastaj vazhdon edhe gjelozia e saj, pra që shpërthen në merë për mosa të ndryshme, dhe fillojnë zëngat me njëri tjetrin të cilat tinëzisht përcillen nga vajza e tyre Mirusha dhe që ndikojnë negativisht në psiqiken e njëm të vajzës. Pra, këtu, si antagonist mund të marim shoqërinë, zakonet e saja. Po ashtu edhe në romanin Bardha e Temalit, antagonist deri diku është edhe nëna e bardhës, e cila ja imponon që të martohet, dhe më thënë, me Lulin, Lul Temalin, dhe pastaj vazhdojnë aty përplasjet e dy shoqërive, njërën, dhe më thënë, që e përfaqëson Bardha, shoqërinë qytetare, dhe atë të fshatit që e përfaqëson Luli dhe familja e tij. Pra kemi një përplasje në mes të dy shoqërive që shoqërive të cilat e kanë lënë të pa zhvilluar edhe shoqërinë e asaj kohe. Pra autori është frymzuar nga këto ngjarje që kanë ndodhur edhe në realitet. Pastaj antagonist mund të jetë natyra apo fati, ndonjë person tjetër i caktuar, por antagonist mund të jetë edhe protagonisti ndaj vetvetes. Në rastet të caktuara, kur zhvillohet konflikti brendshëm. Çdo mend kemi rast edhe kur në një tekst ekzistojnë dy protagonist, të cilët mund të jenë antagonist me njëri tjetën. Personazhi vogël është një personazh që ndërvepron me protagonistin. Personazhet e vogla ndihmojnë që të zhvillohet ngjarja. Do të thënë, mund të jenë edhe personazhe epizodike në roman, të cilat shfaqen në një linjë rrëfimi. Kemi mjaftueshëm të romani që përmend në Bardha të Malit, por edhe të romani Sarojet e Bardha. Personazh kontrastiv është një personazh zakonisht i vogël, i cili ka tipare të kundërta me ato të personazhit kryesor. Gjatë jetës së përditshme, ne lexojmë shumë krijime letrare, bota e të cilëve paraftyron botë kuptimin tonë si dhe është pasqyrë e shoqërisë njerëzore. Personazhet mund të kenë qëllime të ndryshme, ato veprojnë në ambiente dhe mënyra të ndryshme, të cilat ndikojnë në përmirësimin e jetës së përditshme. Personazhet kultivojnë ndjenjen e humanizmit të njerëzit. Në fund e kemi detyrën, e cila dy detyra pra i kemi. Detyra parë që duhet ta kryeni ju është: në romanin e fundit që keni lexuar, zgjeni llojet e personazheve,
dhe më thënë gjeni krye personajin, antagonistin dhe personajet e vogla, dhe analizoni ato për nga pamja jashme, por edhe nga bota e brendshme. Dhe e dyta, analizoni elementet përbërse në romanin e fundit që keni lexuar. Pra, elementet përbërse, duke filluar nga tema, stili dhe kompozicioni, pastaj këndvështrimi i narratorit, personazhet e kështu me radh, kuptohet në romanin e fundit që e keni lexuar. Të dashur nxënës, kaq për sot, mirëmbëjtje.